Ajo çka na mëson dhe çfarë kërkon Islami prej nesh dhe feja, që ne punët çka i bëjmë t'i bëjmë për hir të Allahut subhanehu ve teala, jo për hir të njerëzve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha në një hadith, kush e kërkon famën, Allahu azza wa jall do ta përulë atë njeri. Kurse ai i cili nuk e kërkon famën, e ngrit Allahu subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë në një hadith, ku na mëson të jemi të sinqertë në punën tona. Thotë kush ka mundësi me bë një punë sekret që e din vetëm Allahu, atë le ta bëj. Mos ta bëj sa për sy e faqe të njerëzve. Bëhu i, i dobishëm e jo i dukshëm. Njerëz të mirë kanë pozitë të larta tek Allahu Azza wa Jall, por nuk kanë famë tek njerëzit. Çështjet nuk maten tek Allahu Azza wa Jall sa ndjekës ke pas. Jo, jo. Çështjet maten tek Allahu Azza wa Jall me sinqeritet. Këto vetëm pranohen tek Allahu Azza wa Jall. As hoxhallarët dhe ligjëruesi i cili qëndron këtu para jush, Nuk do të matet në ditën e Kiametit para Allahut Azza wa Jall se sa e sa vetë kanë dëgjuar atë. Nuk pyet Allahu Azza wa Jall, as mua nuk do të më pyet, as dikë tjetër, sa ndjekës dhe sa xhemat ke pas. Por punët çka i ke bë, a ke qenë i sinqert me Allahun subhanahu wa taala. Fjalimin që e ke mbajt, E ke pas për qëllim Allahun Azza wa Jall apo e ke pasur për qëllim ndikimin tek njerëzit që ata çka po thojnë për ty dhe me të lavdëru ata ty. Shumë njerëz që kanë ndikim tek njerëzit janë me famë dhe i njohin në ditën e gjykimit do të jenë më të humburit. Sepse nuk ka bërë punë për hir të Allahut Azza wa Jall. Andaj, qëllimi duhet të jetë kënaqësia e Allahut Azza wa Jall. Sinqeriteti për hir të Allahut Azza wa Jall e nuk duhet të shikojmë pra dhe të presim famën prej njerëzve.